Këshili drejtues i Federatës e Futbolit të Macedonis nuk ka marrë kurfar vendimi lidur me fatin e skuadrës e shkëndis nga Tetova. Nga jo që është shkruar në web faqen zyrtare të FFM-ës, mund të kuptohet se vendimi përfundimtar për fatin e kuqesimve do të vendoset në mledhjene këti trupi drejtues të futbolit vendor, e cila do të mbajet të martën. Në sajë të vendimit të marrë nga këshili drejtua si FFMS, për të mërkurën e arshme, janë anulluar ndeshjet, shkëndia Renova dhe në predoku Bregalnica. Në arsuetimin për anullimin e derbit të tovar, thuet se shërbimet profesionale të FFMS duhet të sigurojnë të dhëna plëcuese për gjendjene aktualet e shkëndia. Ndërka që drejtues të klubit të futbolit Renova kanë reaguar rash për në spekulimet e nëzira në opinion për mes medjave të ndryshme, si pas të cilave, kjo skuadr ka kërkuar që përbalja e të djeles shkëndia Renova të cilësohet si ndeshje e reziku të lartë. Demantojmë kategorikisht zërat e tila të cilat kam për qëllim prishin e mardhënjeve në dërmjet dy klubeve dhe një kosisht tensionim të situatës në mesin e tifozve. Ne si klub as njerë nuk kemi kërkuar që ndeshjet me shkëndien të jenë të rezikut e lartë dhe njëta vlenë edhe tani, Si duke dikush manipulon me media të caktuara dhe ne kërkojmë që Renova mos përfshihet në lojrat të këtila, është është prehur drejtori sportif i Renovës Lirim Saiti. Federata e futbolit të Macedonis më 19 shkurt njoftoj drejtuesit e skuadrës të tovare si në bas të ndryshimeve të fundit në registrin qëndror, shkëndia është subjektiri sportif pa kontinuitet garash dhe si e til hum të drejten e garimit në ligën e parë. Dokumentin zyrtari FFMS thekson se shkëndia hum të drejtën e garimit në ligën e parë, mirë po situatën e që të sojnë drejtuasit e rinë të kuqezimve të tovarë, të cilët janë të bindur se gjithë shka do tjetë në regull dhe se shkëndia do të vazhdoj garat në elitën e futbolit vendor. Drejtuesit e rinj kam premtuar se në ditët në vim do të kënë dokumentin final për garimin e shkëndijës në sezonin pramveror. Kur jemi të klubi futbolistik Shkëndia, redaksia e sportit në televizionin koha, u bën media dhe njerë palve drejtuese që pretendojmë pronsimbi këtë klub, se Shkëndia është klubi të tovarve dhe as njerë nuk mund të jetë pron private e dikuit që interesi të tyre të jetë vetëm material e jo komtar. Shkëndia është sinonimi sportit shqiptar në Republikën e Macedonis. I themeluar në kohra kur edhe emri shkëndi i pengon të pushtetit komunist. Fati i këti klubi nuk mund të lihet në duart e dy personave, por ky fat tani duhet e të brengë e të gjithë të tovarve, që si të vazhdoj garen aty ku e ka vendin në ligën e partë të Macedonis. Ku janë tani balistët, ata të cilët 20 vjetë me rath ishin krahu i djath të këti ekipi pse zëri i tyre nuk dëgjohet, kur veta ta disa dit festuan 20 vjetorin e egzistencës e tyre, si do të festojnë për vjetorët e arshëm nëse shkëndia fshihet nga regjisti i klubeve futbolistike. Val do të lejojnë ata këtë, edhe diçka shka për fundë, nëse FFM-ja vitin e kaluar i mundësoj klubit të vardarit të mbetet në ligën e parë, edhe pse ishte fundit në rënditjen tabelare, të njëtë gjë mund ta bëjë edhe kësaj radhe dhe ti mundësoj ekipit të tovarë garimin në ligën e parë të Republikës e Macedonis, një vendim kompromisi që do të zbusë gjakrat e futboldarzve shqiptar në Macedoni.